E nashta me ngrit një subjekt politik që për mu kishte me qenë e pa kuptimt me 60% me ngrit për me bo, për me arrit me bo presidenti edhe pata. Për mu është ty, oh, jo nuk më pëlqen. Jo për besë zotit. Je ka ndihesh keq. Për besë zotit jo. O ça të vjen keq ty me shku Vetëvendosja 80%. Pu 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 çon me Jo, jo për besë zotit jo. Drenor, mos na nxjerr kuan lusht kam kallzon ai sen serioze se tu na kqyr njerëz. Unë çast pa shumë serioze na sen Drenor, ma mos na hop vakt. Po veç ti thamë edhe penzione. Ma lusht kam. Në 2021 pas ka qenë para televizorit menojnë me ngu naj sen t'menshme mos na kallzon rrokopenda. Po unë jam i bindur që Drenori nuk e do Vetëvendosjen 80%. Ma be Drenor për ty se ty e di që të di di që prapa. Po Drenor, ma be mos kallzo rrokopenda se ti po ndihesh keq si qoftë se Vetëvendosja shkon 80%. Le atë terme taktrime se na jemi studio. Po jo, unë flas me gjuhën që më merr vesh populli, Drenor. Ah, shumë po të merr vesh po, populli po, ty. Po, bre Drenor. Shumë po të nga populli ty. Po, bre Drenor. Po, ma bre mos na kallzo vetë se. Ka ngurë atëherë kur je dalë në garë, ka kallzu venin ku e ki. Ka do të them të otës se si je ti politikës. A kthehem te ajo temë, Te pensioni, po. Jo, a kthehem te pensioni, a lyre për pensioni. Se e di ku ju them. Te AAK-ja ktheu, se s'ki çka thua Drenor. Qa të e ki? Do më tri argumente keni, ja orë për rrugës, je ko në AAK, aktori jo, do. Jo, Unë me personale me këtë keni, keni? Këtu përfundon argumenti. Tash ngani jo. Ngani mirë. A mundem ja dhon përgjigjen apo? Ja kum kallzu. Kum bon nder. Kum bon nder. E ndihem i nderum që jem kon pjesë e kum ndihmu AAK-s. Po ti s'ki çka thu kurr. Jo. Ti s'ki çka thu kurr. Sepse del kallzon këtu, Ju qet hi syve qytetarëve duke thonë aktivizëm politik. Unë nuk ndjehem mirë në qoftë se në qoftë se Vetëvendosja shkon 80%. Ti Fatimi edhe Shala po ndjeheni keq. Nuk ban me shku në sistem politik as subjekt politik. Po ju me mujt, po ju po e me mujt e zhdukni opozitën. Njerëz sikur jo, jo njerëz sikur ti po zhdukni. Ti je ty zhduk opozitën. Lideri ju i ka thonë kemi me plakë me rrokat këtë opozitë. Jo tash po dini në televizor e po na moni vajz. Kur po thu lidera apo po thu kryeministra ta? Jo me flamurin. Çfarë është kjo tendencë me dramatizu gjithçka? Jo me flamurin. Unë keq nëse.